fast of the competition, and we have to be on the guard because yes, it's not only important match, it's also a team who want to beat us, and we have to face them in a very good way. Po, kemi arritur një fazë finale të këtij kampionati dhe padyshim se çdo ndeshje ka rëndësinë vet, vetëm nesër e di mirë situatën se luajmë ndaj një ekipi që do të na mposhtë dhe i ka aftësitë na mposhtë, prandaj duhet jemi të përgatitur dhe të paraprim çdo situatë. Nuk do të thoja që është një kampionat i çuditshëm, është më shumë një kampionat i fortë, një kampionat shumë kompetitiv ku secili mund të mposhtë çdo. Megjithatë ne e njohim shumë mirë Tiranën, e kemi studiuar dhe jemi përgatitur mirë kundër tyre, megjithatë kemi edhe një seans servitore ditën e sotme që të mendojmë më shumë për të, por mendoj se përgatitjet kanë arritur maksimum dhe e dim që nesër do të shkojmë që të marrim 100% në çdo mundësi që do të na jepet për këtë ndeshje. Prandaj ndaj Tiranës ne shkojmë me pozitivitet maksimal. Unë mendoj se është një, unë mendoj gjithmonë pozitivisht për secilës nga ndeshjet dhe duhet ta pranojmë si mi përgatitur shumë mirë. Nesër është një ndeshje tjetër shumë sfiduese ndaj ekipit Tiranës dhe mendoj se do të jetë një ndeshje me presion shumë të madh për dy ekipet, pasi janë dy ekipe shumë të forta, megjithatë presioni më të madh besoj se duhet ta ketë Tirana për shkak sa janë ata që luajnë në fushën e tyre. Megjithatë ne duhet të bëjmë përpjekje maksimale të punojmë shumë fort që të ruajmë këtë pozitë, sepse mendoj që jemi në një pozitë shumë të mirë për momentin. Nesër luajnë dy ekipe shumë të mira dhe kanë lojtarë të cilët i kanë aftësitë për të dhuruar spektakël. Gjithmonë qëllimi jonë është që të shënojmë gol për mos harrojmë edhe parimet, që të mbrohemi mirë dhe të mos pësojmë mbrapa, sepse nesër është një ndeshje e një rëndësie dhe një vështirësie të veçantë. Mendoj se duhet vazhdojmë punën që kemi bërë tre javët e shkura, sepse mendoj se kemi bërë një punë shumë mirë dhe me këtë punë, nëse vazhdojmë në këtë mënyrë, mendoj se do ta ruajmë pozitën tonë. Në fillim unë ne hym çdo ndeshje për të fituar, por qëllimi jon para çdo ndeshjesh është për të fituar, prandaj do të hym me gjitha forcat që nesër të marrim fitoren, sepse kemi treguar edhe më parë që ne mund të imponojmë. Megjithatë kjo ndeshje kërkon një përqendrim maksimal dhe të vendosin të gjithë forcat në fushë. Në fund do të shohim se çfarë do të na jap ndeshja. Ne ja respektojmë vendimin e tyre për të ndryshuar stadiumin. Për ne nuk ka shumë rëndësi se në cilën fushë të luhet. Mendoj se Erdogan ndoshta ka shumë ngarkesë nga ndeshjet që luhen atë, por ajo çfarë na vlen ne nuk është tek sipërfaqja, por është tek performanca dhe përgatitja e ekipit për të luajtur në Tiranë në secilin terren. Po nesër ne shkojmë me ekip të plot, janë lojtarët, të gjithë lojtarët do të jenë nesër në këtë ndeshje, të gjithë do duajnë të luajnë sepse janë me energji të plota dhe janë plotësisht motivuar për ndeshjen e nesër, dhe unë kam besim tek ata.